Deri në muajin qershor të këtij viti, secili zyrtar që ka hyrë në komunën e Zubin Potokut nuk është evidentuar fare. Si pas raportit të vitit 2023 të zyrës kombëtare të auditimit, kjo komunë nuk ka përdorur sistem elektronik apo lista për nënshkrimin e punëtorve, të cilët e dëshmojnë prezencën e tyre në punë. E për të njëjtat vërejtje të auditorit, kryetari i komunës Izmir Zeqiri thotë se ka marrë me njëherë masa. Tashmë evidencë për të gjithë punonjësit po mbahen në këto fleta. Nuk kemi pasë, domethënë lidhje të internetit, nuk kemi akoma, jemi në trendë sipër. Mandej, neve jemi të i bo disa letra në nënshkrimish, në nënshkru a i që të vjene dhe se e ka shpërndame se cila drejtori. Mirë po, në këtë raport ka vërejtje edhe për mungesë të rregulloreve për dhënjen e subvencioneve. Gjatë vitit të kaluar, 8 qytetarë të kësaj komune kanë përfituar mjete nga 73 deri në 350 euro, mirë po pa të dhëna se si ato janë shpërndarë. Për këtë Zeqiri po thotë se ka pasur një komision vlerësues, derisa të ketë miratimin e një rregulloreje të qartë nga Kuvendi i Kosovës. Kjo ka qenë një subvencionim për të smurë dhe për gjenje të ranë ekonomike, do të të mundësit për të ndihmuar e kemi pasë qatu, do të të për mirë, po jënë majtë komisione që jënë përgjedhë. Qëfar komisione ka qenë, në qenë se ka munges të regulores, qëfar komisione? Komisioni i themeluar për kabinetit, tre vetë komision, dhe me komisione jënë da këtu. Gjithashtu raporti thekson edhe mos zbatimin e ligjit për mbledhjen e të hyrave, duke nënvizuar se komuna nuk i ka mbledhur të hyrat nga tatimi në pronë të paluajtshme. Edhe për këtë, kryetari shqiptar thotë se mungon njerëzit adekuat në këto pozita, mirë po ka hapur konkurse. Dhe kjo në ka metë për shkak se nuk ka pas adres kush e mbledhë tatimin. Kështu që mungesa punëtorëve, mungesa stafit teknik, njëve na, që shme thonë, na, për na prolongon situatat për të funksionu sa duhet. Raporti i zyrës kombëtare të auditimit nënvizon edhe disa parregullësi tjera në këtë komunë. Si pas këti raporti, janë nxjerrë 7 rekomandime, prej tyre 2 rekomandime të reja, 4 të përsëritura dhe 1 pjesërisht i përgatitur.